Kusë një gol shumë i rëndësishëm me vlerë trefikshe sot për Vollsburg. Normalisht ishte një fitore e vështirë, por më në fund ja doli. Duke qenë një protagonist, përveç se mbrojtje herë pas here dhe me golat që shënoi. Normalisht unë vlerësoj çdo aktivizim që më jepet, çdo minutë, dhe më në fund jam të arrit qëllimin. Vlerësori shumë pozitive e Pusit, nga ekipi i zgjedhur deri tek U21-shi. Duket se skuadra parë është në fokus në objektiv. Normalisht unë çdo ndeshje jap maksimum, sa herë më jepet mundësia do të jap. Normalisht do të vlerësoj çdo minutë që më jepet. Një skuadër e fortë vëzhgimi i sinjë si vetë. Me trajnerin e ri, normalisht jena në formë për momentin. Dy pusi në futbolin në shqiptar, pusi të Skënderbeu dhe pusi të Vllaznia, pa të përbashta kanë keni mes njëri tjetërit. Ajo është Solmund, ndërsa unë mbrojt. Sa keni marrë nga njëri tjetërit? Duket se zona oblike se kanë zjerë dy futbolist të perspektives. Normalisht ai motivon çdo ndeshje dhe po e arrit duke shënuar nga që ai është Solmos. Do të jetë pretendent si vetë për titullin e kampionit? Po normalisht pretendent. Po lëguar tek familja Pusi, sipas asaj çfarë kemi ndjekur edhe më herët tek Pusi, gjaja juaj dhe babai i Pusit të Korçës është ai që ka kontribuar shumë në rritjen tuaj. Po normalisht që i vogël kam me kastërvitër. Dhe falenderoj shumë. Faleminderit. Faleminderit.